Penalltisë, të nderuar shikues, nuk e di minuta cila ka qenë, minuta 63, ja ashtu, janë pamje nga Federata e Futbollit të Kosovës. Portieri Marko Çorić ndërhyn në Iqbal Jasharin. Këtu fillimisht VAR-i e shikon për pozicion jashtë loje, pastaj konfirmohet që nuk është pozita jashtë loje dhe Visar Kastrati akordon penalti. Mirë po, për penalti po pajtohemi besoj të gjithë. Ajo se çfarë ka shtuar polemikat është mos ndëshkimi me kartonin e dytë të verdhë të portierit të Llapit, Marko Çorić, i cili më pas pret edhe penaltin e ekzekutuar nga Iqbal Jashari, nëse nuk gaboj. Po. Okej, Jashari pas ka qenë. Lëri. Liridon, ky rast për ty? A është penalti a jo, i kam dilemat për shkak se s'po dihet ku është kontakti. Por, automatikisht portieri do të me qenë me karton të kuq. Jo, kontakti po dihet, po mirë Jo, kontakti po dihet, po a është jashtë vijës, a mrena vijës? Kqyre, kqyre kamën, po me shkamën, jo që po shihet që kjo tjetra, kqyre kjo tjetra, këtë shumë ashtë që orë. Pak ma jashtë. Jo, hajde t'ja afro, sot nësë mundëm, hajde ti. Jo, në të kthehet pak video mrapa. Ku e ka shty, po më nënë? Veç do të me kuptu, vija është penalti. Po. Kjo, po, po, tash po vrejet se është mrena, po. edhe është, jo kartoni dytë i verdhë, direkt i kuqi është lojtori i fundit. Po. Në, a po kupton? Mos të harrojmë, kemi penalti, ka penalti edhe në Evropë që jepen edhe s'jepen as kartoni verdhë. Domethënë, ka penalti që s'jepet as kartoni verdhë. Shumë raste të rralla. Kështu që Kjo, mos të po, harrojmë. Po, kur s'jepet kartoni verdhë. Kjo është ndalim direkt po, kullën e zbrapsur këtu me jep gol, kupton? Është lojtori i fundit. Qenë edhe në drejtim gollit që s'është. Këtu është është a di pse pse këtu pse duhet këtu mu jap kartoni për shembull? Po jo, mirë ka edhe muja, se për shembull ka mund të qenë si arsye që topi nuk është drejtim gollit. Qyre, na pe japim mendimin tonë se eksperti, eksperti ma mos të shtyke. Jo, sipas ekspertit të FFK-s është dash kartoni i verdhë s'paku tipit. Jo, mos të mos të rrëzoj ke Iqbal Jashari del ke veç me portën. Kjo që pi bjen, Pa portier. Pa portier, gola thot. Pi bjen që është gola thot. 100%. A tash une, na pe japëm këtë vështimin tonë, ai referi e din mas miti, po unë mendoj personalisht, mm -hmm. pajtona plotësisht që këtu ka mujtë me shku dhe direkt me të kuqin, pa karton të verdhë. Une, portieri është lojtari i fundit, e mhm. kalova portierin, po dal veç me gol, që thojnë 99% ka me qenë gol. E këtu tash, kjo e, pas, e ka pas të verdhin, Mm. Dhe kalon, mos me ja pas kartonin e verdhë, unë mendoj që ka gabu. Mendoj, këto mos ma marrin për bazë, se unë po japi mendimin tem, pra po them nuk po, po du me paragjyku se po, është një refer. Çdo ndërhyrje e ndërprerje e aksionit që potencialisht është i rrezikshëm, sot e pamë ndeshjen Barcelona me Realin kur mesfushori i Barcelonës ai. Këtu s'o ka qenë rezultati. E tërheki Drenicën. 3-2. Pedri e tërheki vazhdimisht. Me fushës ka e mur karton 3-2 për Drenicën ka qenë. Po. Po edhe sikur të kish marr edhe edhe pse e ka hup penalltin, po. edhe pse e ka humb penalltin, sikur të kish marr të kuqin prap ishin kon shansa shumë mëdha Drenica me dal me 3 pikë këtu. Pikërisht. Tash po, na mundëm me analizu, mundëm me, me diskutu Çka dush, po qysh me jau spjegu kryesisë, trenerave, mas shumë dhe që të në këto raste, janë, a ka mundësi veç të përfundoj, Liridon të lutna. Lojtarëve mas shumë të që, që e kanë bo një lojë fantastike, qysh me jau spjegu atyne tash që dikush nuk e largon një lojtar me, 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 me ma shumë se drejt prej lojës. Këtu këtu shihet ku është kontakti që tha mm, më herët Liridon. Po, Gjyqtar kryesor ka qenë Visar Kastrati, në VAR ka qenë Mervan Bejtullahu. Tash do të thotë, Visar Kastrati. Visar Kastrati është një prej refera më të përgatitun, më të përgatitun, domethënë ka njohuri gati më së shumti mm. prej referave në futbollin e Kosovës, domethënë, edhe Visarit unë për veti personalisht i besoj shumë kur referon, edhe pse unë nuk jam trener i as ligës por as po, Superligës, po gjithsesi çka e shoh Visari nuk është i njanshëm asnjëherë, ndoshta ndodh që bën diçka, po është jo qëllimisht, përndryshe me karton të verdhë ka mujt edhe mu ndëshku portieri, po gjithsesi për karton të kuq unë nuk e shoh të arsyeshme. Unë për veti personalisht, edhe pse Këto, na që po japim këto mendime, këto janë ndoshta shumë të kota, por Po se ka dalë rregulla, rregulla që nuk i njohin. Ti ke pas një karrierë, ai ka pas një po, karrierë. Po, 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 rregullat, rregullat ndryshojnë çdo 6 muaj. Rregullat ndryshojnë. Mujë na krejt e një Faulli, faulli na po japim që është penalti. Penalti është penalti. Ti po del vetë me portën, unë s'di qysh mirret kartoni. Kartoni kuq direkt, ha? Direkt. Plus se ka pas të verdhën, me zbut, ja jep të verdhën, e merr të kuqen edhe del. Po. Jo, tash është një pyetje interesante. Se cilë, se tash qysh është rregullorja, s'e di, po them këndvështrimin e po, futbollistit. Se Kastrati është ndër referat më të mirë në Kosovë me, mm. me Nuzën. Unë kam respekt madh për gjithë Pasi që këta dy i veçoj ma shumë. Po pasi që portieri e ka pas të verdhën, a do të me thirr VAR-i? Jo. VAR-i, VAR-i nuk interferon kartona. Jo, jo, nëse po. është i kuqi, Po, po, edhe VAR-i nëse nëse thotë kuqin gabimisht, jo, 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 nëse është një ndërhyrje për të kuq, VAR-i thirr. Po shenja për karton të kuq, e thirr edhe VAR-i. Po. Për karton të kuq direkt është fjala. Amo për karton të verdhë jo. Për karton të verdhë. Ka pas një, do të thonë potencialisht. Edhe VAR-i ka mujt me intervenu. Po, e ka kqyr VAR-in këtu kur e ka bo penallin, a veç e ka bo. Po, se e kqyr për offside në fillimisht offside. A bën veç I shkon mirë edhe një mendim prej trenerit, a ka qenë trener, a s'ka qenë. S'ka lidhje. S'ka lidhje. Kastrati, Jo, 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 jo. jo. Janë. Mos mos po reagojmë Isa Kastrati me një herë. Se... Kish qenë po thotë jashtë vijës. Faulli kish qenë karton i kuq. Qysh? Jashtë vijës kish qenë faulli. Po? Kish qenë karton i kuq. Po se tash, ka dy, a din cila është po Këto janë rregulla që përmena po, më. Jo, po, po, jo, është rregulla që ndryshojnë. Se po se s'bën 2 centimë me apo skuadrës, se karton i kuq në penalti. Mbrena vijës të ka qenë i verdhë. Mbrena po do të qenë i verdhë. E, po flas për një profesionist. Është lojtari. Gjitha dimensionet Drenica është dëmtu me. Jo, jo, në disa pika sa në veç mbrana vijës i verdhë prap dy. Jashtë po të kishte me qenë është karton i kuq. Mm. Mbranda ka hyrë ndryshon bjen i kuqi mund mund të shku veç me të verdhën. Kjo është po. Profa po, po shumë. Do ta do ta profën po du mendimin e profës. Po profa është subjektiv. S'ka lidhje, s'ka lidhje. Unë unë për dy arsye nuk deshta me dhën. Arsyeja e parë që s'deshta me dhën është është një rregull që unë muj me qenë subjektiv dhe subjektiv edhe po mundona me gjetë gabimet ku na lojtarët me mm. ekip, sepse me bo me i kërku gabimet te referi, nuk muj me eliminu ato. Edhe, edhe po e lojmë kompetentët me, me vlerësu, me që më thanë se kompetentët federatës e kanë vlerësu që ky ka qenë kartoni i verdhë prej zyrtarëve, nuk, unë nuk e kom përcjellë atë analizë kush e ka bo. Edhe arsyeja e dytë është se e çmoj Visar Kastratin shumë, shumë kom pas respekt në ato se por ka pas edhe një rast me një karton të dytë verdhë, po të cilin nuk du me përmend, por unë po mendoj që ata që janë kompetent për këto kanë me vlerësu këtë, këtë rast edhe nuk isha dashtë Arsim, shpresoj, besoj që po më kupton, po më kupton sepse, po, sepse unë un, un du me gjetë, du, te ekipit i ynë duhet me gjetë gabime që thash në fazën e mbrojtjes. Po kjo që është evidente ky ky lëshim, besoj që e trajtojnë dikush kush duhet me trajtu, po rregull është në klub jemi një rregullore që na mos mu marr me komente të referëve se si ata e kuptueshme se unë muj me qenë subjektiv këtu. Subjektiv. Po, unë muj me shu e kish bo këto si mu konë Ligë Kampionëve. Edhe unë s'po du me jau thonë emra. Se janë do trenera që i shkop me kita libi, kish fol gjysë ore, kish thonë që qa po m'bojnë, që qa s'po m'bojnë. Po veç s'kish mujt me thonë që s'ka drejt. Urna? Edhe s'kish mujt jo, me thonë që s'ka drejt. Unë, unë vetë pe gjykoj që po menoj që ka qenë bile t'paktën karton i verdhë. Se tash, nëse qëri ish largu nga loja, Llapi kishin me një futbollist po, më pak. Edhe, po normal. Që janë ndoshta ish kët kët lojë kanë përcjellë zyrtarët prej Gjermanisë edhe të zhgënjym jo vetëm te kjo, por në përgjithësi në në ndarje drejtësisë, nuk jo të zhgënjym. Po kjo çështje për mua, për mua është me rëndësi me gjet gabimet e futbollistëve. Aty unë muj me ndiku. Mhm. Aty muj me ndiku, edhe tash unë muj me fol sa doni për këtë rast, edhe me gjet arsyen po të kish don po të kish dal ky, kishim 3-2 epërsinë, sigurisht ky portier nuk ish kon n'port, kish qenë ndonjë portier tjetër i cili pa nuk është i nxem, është gjasa më të mëdha me shënu. Krejt kjo është procedurë të.